Të punosh çdo ditë me fëmijët me aftësi ndryshe është sa e vështirë aq dhe e bukur. Një pjesë e rëndësishme e jetës së tyre ka të bëjë me ndihmën e një logopedi për t'u aftësuar në komunikim. Studentët e logopedisë në Elbasan zhvillojnë çdo ditë praktikë me këta fëmijë, ndërsa dhe i ndihmojnë në problemin e tyre. Patjetër që praktika na shërben shumë, duke qenë se jemi studente, më shumë se sa mund të mësosh në shkollë, mund të mësosh këtu, duke qenë se të duhet që të përballesh vetëm me të gjitha sfidat e këtij profesioni. Si është të punosh me këta fëmijë? Është e vështirë, mirëpo është paqe e bukur, sepse është shumë bukur kur ti shikon se si ata reagojnë, plus që të falin kaq shumë dashuri. Është bukur kur ti shikon frytet e punës tënde, ti vërtet punon, po kupton që ata disi janë përmirësuar. Të jesh një logopede do të është një gjë shumë e bukur, të merresh me fëmijët, ti mësosh ata si të shkruajnë, si të flasin, si të vizatojnë. Sepse praktika ne mund na ndihmojë edhe në të ardhmen se si ne të mësojmë fëmijët e tjerë përveç këtyre. A do të thotë kishte më shumë praktikë për kësaj? Për momentin në jo njëherë. Ekspertë të logopedisë bëjnë të ditur me detaje shkaqet dhe pasojat e çrregullimeve në të folur, arsyet se përse sot po bëhet gjithnjë më shqetësues përdorimi i teknologjisë nga fëmijët. Shkenca e logopedisë është shkencë e cila depërton dhe ka ndikim në secilën fushë, sepse komunikimi është pjesë e pandare e njeriut. Puna në ekip ka rëndësi të madhe dhe për efikasitetin e trajnimit në çrregullimeve të ndryshme të komunikimit. Logopedia bashkëpunon gjithashtu ngushtë me psikologun, ORL, neurologun, neuropediatrin, ortodontin, neuropsikiatrin e të tjerë, varësisht nga problematikat që ka personi.